Dashur bashkëqytetar, sot është rasti para fundit për të bërë një thirrje ndërgjegjes së socialistëve të ndershëm që detyrojnë kukullat e krimit dhe oligarkisë që kanë mbushur këtë sallë dhe bankët e qeverisë t'i thrasin zërit arsyes dhe t'i japin rrugë një zgjidhje politike përpara se populli të vendosë të marrë në dorë fatet e tij dhe ta spastrojë këtë sallë dhe institucionet nga krimi dhe oligarkia që i kanë kapur për fyty. Se sa e ka humbur sensin e realitetit, se sa largë realitetit është ky parlament kukull i krimit dhe oligarkisë, mjafton çdo moment retorike qeveritare, siç ishte edhe ky që sapo ndoqëm këtu. Para tre ditësh vizitova portin e Shëngjinit dhe pata rastin të bashkëbisedoj me peshkatarët, afro një vit e gjysëm pas bisedës fundit që kam patur me ta. Gjendja në cilën ndodhen është tragjike. Porti duke si i bombarduar nga forca aerore armike. I vetmi ndryshim ishte me të vërtet një sipërfaqe vogël e rrethuar ku po ndërtohej markata e peshkut dhe nuk ishte peshkatar e qytetarë të Shëngjinit që nuk e din se kjo nuk bëhet për peshkatarët, po bëhet për ata monopolist, një grusht monopolistësh dhe oligarkësh, miq të Edi Ramës, të cilët janë të vetmit që kanë përfituar nga politikat klienteliste të kësaj qeverie. Peshkatarët e tjerë janë lënë mëshirë të fatit. Rrjetat i blejnë 2 fishin, 3 fishin e çmimit. 20 deri në 30.000 euro ju kushton remonti çdo vit. Sepse në asnjë prej 4 porteve kryesore, këta që harxojnë miliona euro në muaj për PPP-t, për skemën më kriminale të vjedhjes taksave të shqiptarëve, nuk kanë ndetur asnjë qindark që të paktën këto riparime të bëhen aty, të shërbejnë punësimit dhe të ulin koston e operimit të peshkatarëve shqiptarë. Jo, nuk ka ndodhur kjo, vetëm një shkallë riparimi është ajo që kemi ndërtuar ne në bashkëpunim me Damen, dhe është në një zonë ushtarake e cila her pas here në një radhë gjatë mundson ndonjë riparim të anijeve shqiptare të peshkimit, por shumica detyrohen të shkojnë në Greqi dhe në Itali me çmime të papërballueshme shkatrimtare për ta. Ky ishte një moment. Por të tilla janë të gjitha pikat e rendit ditës sot, dje, para një jave, para dy javësh, para tre javësh, sepse vendi është në krizë totale dhe kjo sallë nuk ka asnjë lidhje me hallet dhe problemet e përditshme të shqiptarëve. Asnjë lidhje. Të gjitha ligjet që sjellin këtu këta janë ligje zhvatje. Ligje rregullimi të peshkimit artizanal. Formalizimi i peshkimit artizanal. Këta që aktivitetin kryesor të ekonomisë kanë pastrimin e parave të pista të drogës. Këta që aktivitetin kryesor të ekonomisë kanë vjedhjen e taksave të shqiptarëve, të shumicës dërmuese të shqiptarëve që kanë paguar në vitet e qeverisë së këtyre 2 miliardë euro më shumë për t'ia dhënë 5 oligarkëve që i ndajnë me Edi Ramën dhe politikanët e korruptuar që s'kanë asnjë lidhje me votën e qytetarëve. Kriza ka arritur dimensione tragjike. Çdo ditë ka lajme tragjike nga vendi. Pasigurisë totale në shkolla dhe pacipsis me cilën shprehet ministri i brendshëm për ngjarjen tragjike në Kavaj. Të dëshpërimit që çon njerëzit drejt vetflijimeve tragjike si ai që ndodhin në Shijak. Dhe që është një nga qindra rastet përvitshme, janë trefishuar rastet. Vendi është edhe në krizë depresioni, jo thjesht krizë sociale dhe ekonomike. Të tjera rasteve, të dhunimit, dhe sundimit bandave mbi njerëz të thjesht dhe biznesin, të dhunës në familje, si rastin Vlorë i djeshëm, të gjitha simptomat të një krize totale që ka mbërthyer vendin. Në këto ditë, kam rivizituar disa prej qendrave kryesore urbane të vendit. Nga Shkodra, në Fier, në Durrës, dhe kam parë një realitet të tmerrshëm, ku rrugët kryesore tregtare janë kthyer në shkretëtir, gjysma bizneseve me qepena të mbyllur, gjysma tjetër të hapur brenda vetëm një njeri, i vetë punësuari, burri apo gruaja e shtëpisë,
Fatlum, nëse në orën, deri në orën 2 apo 3 pas ditës, kanë pasur një apo 2 klient dhe një gjiro për 5 apo 10.000 lek të vjetra. Them fatlum, si shprehje figurative, se s'ka asgjë fatlume, sepse paratë si duhet i paguajnë këtyre, me gjoba, me çmimin e rritur të energjisë, me çmimin e rritur të naftës, me çmimin e shtuar të kontabilistëve, se i kanë futur në TVSH të gjithë, te kalojnë çdo fitim minimal nga kjo xhiro që sa vjen e bie, siç bie fuqia blerëse e shqiptarëve. Vendi është në krizë ekonomike dhe të vetmit që lundrojnë luks, ja një grusht politikanë është lidhur me krimin dhe oligarkin për një arsye fare të thjeshtë. Sepse si asnjëherë tjetër prej shtatorit 2017, kjo sallë dhe qeveria shqiptare nuk i takon qytetarëve shqiptar, nuk e ka lidhur fatin me qytetarët shqiptar, por e ka lidhur fatin me ata që zëri i Amerikës ju apërplasin fytyrë dhe ju nxorrin nga binaret seancën e kaluar, me Nietzsche-t, me Bajrat, me Ndokët, me Çelët dhe Sanxhaktarët, me Shullazët, me bandën e Lushnjës, me bandat e Vlorës, me bandat anëmban Shqipërisë. Një qeveri dhe një parlament i cili është ulur në këto karrike me votën dhe ndihmën e krimit, nuk ka asnjë lidhje me hallet e qytetarëve. Prandaj ata ndihen më të braktisur se kurrë, jetim, të lënë në mes të katër rrugëve. Fakti është se një qeveri dhe një parlament ekziston për disa arsye të thjeshta. Vetë institucionet e shtetit ekzistojnë për disa arsye të thjeshta, pjesë e një kontrate sociale, janë vullneti qytetarëve, janë vullneti banorëve, për të bërë disa detyra elementare, sigurinë, mirëqenien, shëndetësinë dhe shërbimet tjera sociale. Siguria zero, shëndetësia në mesjet, punësimi është plaga më e madhe shqiptarëve. Mirëqenia vithiset nga java në javë, duke arritur rekorde, siç është përditësimi i raportit të Organizatës Botërore të Ushqimit, e cila rikonfirmoi se 1 në 10 shqiptar ushqehet vetëm një herë në ditë, ndërsa gjysma e popullsisë shqiptare, familjet e gjysmës popullsisë shqiptare jetojnë me më pak se $5 në ditë, 5.000 lek të vjetra në ditë. A duan t'ja dinë këta? Sigurisht jo. Gjysma prej tyre nuk kanë asnjë lidhje, as me partinë, emblemin e cilës mbajnë këtu në këtë sallë, as me antarësinë asaj partie, kanë lidhje vetëm me kriminalët. Çfarë janë $5 për dikë që ulet dhe han e pin dreka e darka ku vetëm shishja e verës bën $1000? Çfarë janë $5 për një kryeminist që brenda një dite me një transaksion të keshit i jep një kompanie të lidhur me të 4.5 milion dollar? Nuk ka asnjë rrugëzgjidhje tjetër politike përveç se një qeverie tranzitore dhe zgjedhjeve të parakoshme të garantuara në mënyrë tillë që në këtë sallë mos të ketë më asnjë parlamentar që vjen si rezultat i paktit me krimin. Ne shtëruam çdo rrugë politike. Ne kemi fare të qartë sepse e rrëzuat vettingun politik. Por dhe ju duhet ta keni fare të qartë se as Shqipëria as Europa nuk do t'ju lejojë ta vazhdoni me këtë maskaradë. Disa prej jush i keni marrë mesazhet në Berlin këtë javë. Në qershor nuk do të ketë hapje negociatash për Shqipërinë. Nuk do të ketë hapje negociatash për Shqipërinë në qershor dhe përgjegjësi vetëm për këtë është krye hajduti që tashmë është ekspozuar si njeriu që është ulur në atë karrike jo me votën e shqiptarëve, por me votën e krimit. Kjo është një faturë e rëndë për vendin. Kjo është një faturë e rëndë për shqiptarët. Nuk kemi pse të vazhdojmë ta paguajmë këtë faturë. Thirrini mendjes. Dëgjoni dhe socialistët e ndershëm, të papunët, të harruarit, të braktisurit, që i keni hedhur rrugë, sepse rrini e fërkoheni nga mëngjesi deri në darkë me krimin. Jepini rrugë politike. Zgjidheni politikisht të krizë, sepse ndryshe prej 16 shkurtit jeni të sigurt që qytetarët do ta marrin fatin e tyre në duart e tyre, duke nisur me spastrimin e kësaj sallë nga shërbëtorët e krimit që kanë vendin prapa hekurave dhe para drejtësisë.